Kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare Vendosa Çikatën se nivelizimi i njësive zgjedhore me numër të barabartë të votuesve është zgjidhja më e mirë pasi që njësia numër 6 ku dominues janë shqiptarët ka 40.000 votues më shumë se njësi tjera. Ta që tha se një njësi zgjedhore nuk u konvenon shqiptarëve. Shqiptarëve nuk u konvenon një njësi zgjedhore. Do të ngjelin këto njësi zgjedhore të cilat me shumë mund e kemi arrit në bisedime edhe pas marveshe sorit edhe në marveshen e përzhinos, e thjeshta pëse su konvenon shqiptare një njësi zgjedhore është kjo, se me një njësi zgjedhore, partia e parë që deshë, merë numër 3-4 deputet më shumë, partia e dytë po ashtu 2-3, dhe ne e dimë se në mësë një zakonisht partia e parë dhe dytë dalin partit Macedonë. Kërkesa decide e Partisë Demokratike e Shqiptare është që njësit zgjedhore të nivelizohen në nivel të Republikës. Jo si që është njësia zgjedhore nëmër 6, që ka shumicë absolute Shqiptarët, këtë 40.000 votus më shumë se njësia zgjedhore nëmër 3. Këtu bëhet shkelja e numërit të deputetëve dhe përfaqësimit. Tha që mëtej si arroj se Shqiptarët nuk duhet që të nëziten aspekte matematikore për të insistojnë që të arrinë të drejtat e tyre. Mendoj si kjo është tem e drejt, po jo aq e rëndësishme sa çështja e shqiptarëve. Nuk duhet shumë nxit njerëzit në aspekte matematikore, në politikë, se politika është shumë më shumë se sa matematikë. Shqiptarët asnjëherë nuk do të arrijnë me këtë konfiguracion të brendshëm Maqedonisë të kenë 61 deputet. Problemi është se sa ne si shqiptarë do të kemi platformë saktë të përbashkët dhe sa do të arrijnë partnerin e arshëm të mundshëm të forcave politike Maqedonisë se duhet të bëjmë plus ndryshime të tjera me çka shqiptarët ndjehen të barabartë në Maqedoni në vendimtar. Numri 1 i Partisë Demokratike Shqiptare tha se do të vazhdojë të insistojë që fillimisht të bëhet regjistrimi i popullsisë, por siç në vizoi ai, ka frikë se ndoshta do të keq kuptohet se është për të shtyrë zgjedhjet. Po unë do insistoj, po koha nuk premton. Po ta them këtë, atë do të thonë që edhe ky është për të shtyrë zgjedhjet, se nuk ka kohë. Mendoj se s'ka kohë edhe për këtë tjetër. Po, tash është koha e marketingut të rrenshëm të BDI-s, marketingut 18-vjeçar dhe me këtë çështje do të bëj marketing. Me rëndësi, besoj është që mos t'i komplikojmë shumë punë, t'i barazojmë njësinë zgjedhore, sidomos njësinë zgjedhore. Këto komente kreu Partisë Demokratike Shqiptare ka bërë gjatë një aktiviteti të forumit të rinor të Partisë Demokratike Shqiptare, ku njoftoi se të shtunën arshme do të mbahet edhe konferenca qendrore e rinis. Ai u shpreh se partia që drejton ai tashmë është e gatshme që të filloj fushatën.